Kam qejf me Brahimin. Tjetër kush po ta lun këtë lojë, ti e din mirë kush. Mirë. Pe lo me qikaq, a bon? Nuk bon. E nuk bon me lo me qikaq. Më ke ranu. Se nuk i kum ra pishmon për lopë. E tash masi jeni kthy, kisha bon rixha, që nesër në sabahle, kur të hi n'ahër lopën s'du me gjetë aty. A murëm vesh? Kaq. Shkojmë Maliq. Kadal, Ibrahim, se hala s'i kemi pastru punë. Çka bo bre këma e tranua? Po ikim prej plakut. Prej plak? Prej vjerrit, prej bablokut, prej vjerrit tem. O tranu krejt hini në dhomë e nisi me më me shtrog. Valla babë dhe unë ja marova përsheshin si për çdo ditë. Më bërtiti, më tha ma gjupe, a nisi mu më gjujt me luge, me pjate, me. Tha ma gjupe? Po, më bërtiti edhe më tha, ko me të mytë, tha ti e soj suze. Edhe mu më përzoni, merre me mend.